më njanë për momentin këtë temë delikate. Në datën 11 korrik ka një protest të madhe opozita. Protest duket se është koalicioni opozitar këtë herë i vendosur që do të realizojë një protest të madhe. Ne jemi mësuar të shohim edhe protesta të mëdha nga ana e Partisë Demokratike. Pra, për mua si in, për ty si Osman, gazetarët dhe për shqiptarët, nuk do të jetë ndonjë çudi që nesër do të shohim në shesh shumë qytetarë, sepse Partia Demokratike dita bëj mirë këtë gjën. Por, a do të sjellë diçka të re kjo protestë e madhe në marrëdhënie që ti ke me përfaqësues të opozitës? Çfarë ata ose do të din ata ta përdorin të gjitha këto kauzat që majoranca ka tani, këto problemet që i kanë dalë në dritë, do të di ti përdor mirë për këtë protestë? Si do të jetë planifikuar? Më thuaj diçka. Në fakt, kjo protestë vjen si e para pas marrjes së vulës dhe logos Partisë Demokratike, pra pas vendimit të gjykatës së apelit. Është një protestë për cilën sekretari i përgjithshëm Mister Flamur Noga ditën e sotme deklaroi se është një protestë që do kërkojë lirimin e Sali Berishës nga arresti. Ky është problemi, se nëse do dalin profesorin Berisha është një gjë tjetër pastaj. Po, dhe ndërkohë arsyeja e dytë sipas tij lidhet me faktin e rrëzimit, kërkesës për rrëzimin e kryeministrit Edi Rama për shkaqe që ata i kanë përmendur që lidhen me denoncimet dhe investigimi i Rai 3 në Itali, që lidhen me deklarimet e zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, që lidhen me arrestimin e fundit, pra akuzat që ata kanë hedhur dhe vërtetimi i tyre që i bëhet, pra çështja e zbeqaj apo koncesione, tendera të ndryshme e tjera. Ajo çfarë unë shikoj si problem në gjithë këtë çështje lidhet me faktin e sulmeve që themi kjo opozitë shpeshherë ka lëshuar drejt SPAK-ut. Të paktën një organ i cili nga shqiptarët përshihet si e vetmja zgjidhje për shumë çështje apo për shumë njerëz të cilët nuk shikoheshin si të paprekshëm nga gjithë sistemi i drejtësisë, në qoftë se mund ta citojmë pasaj të vjetrës. Shumë po kërkohet, shumë po akuzohet, por do të jemi këtu dhe do të shikojmë edhe atë se çfarë SPAK-u do të bëjë me gjithë këta persona të cilët i kanë nën hetim apo do t'i ketë nën hetim në të ardhmen. Osman, edhe njëherë më duhet të më shoj kësaj pjesës kur zoti Noga ka thënë se protesta do të bëhet për lirimin e zotit Berisha dhe po ashtu për dreqen e zotit Kjo është kaos, si tyre cilët ne kanë përmendur edhe në parlament, por edhe në përtakimet të ndryshme. Bëjmë një analizë, nëse bëhet për këtë kaos, do të jetë një protestë të dështuar nesër, jo atë ditë që do të mbahet? Në fakt, Partia Demokratike ka bërë dhe protestat e tjera, ku zoti Berisha pra ka qenë në arrest shtëpie dhe ka komunikuar me protestuesit nëpërmjet ekranit, nëpërmjet teknologjisë, dhe ka qenë një protest pra ku opozitarët kanë marrë pjesë. Unë nuk e shikoj çështje numrash a i mbush zoti Berisha atë sheshin. Pra për mua asnjëherë s'ka qenë problemi i tillë sepse Partia Demokratike është partia më e madhe opozitare. Ka ditur pra, ka bëj mirë këtë gjë ndër vite, po. Në zgjedhjet e fundit ishin rreth 500.000 vota të cilat i morën. Nuk është çështje e mbushjes atij sheshi me 30.000 vet. Çështja është çfarë do ndodh nesër? Pra çfarë ndodh nesër? Çfarë ndodh në 2025-ën? Cila do të jetë alternativa e kësaj partie? Cili do të jetë kandidati për kryeministër i kësaj partie? Cili do të ti duhet t'i ofrosh njerëzve një alternativë, një program, një lloj çështje ose një lloj zgjidhje për problematikat aktuale të atyre njerëzve. Është von opozita për ta bërë këtë gjë përballë përpara këtij viti elektoral që ka nisur, themi se nuk është. Patjetër që mund të cilësohet dhe von, duke marrë parasysh edhe të kaluarën e kësaj force politike ku lista e deputetëve del 30 ditë, 40 ditë përpara zgjedhjeve, që duke mos u dhënë mundësi kandidatëve të shkojnë në zonat, të komunikojnë me njerëzit e tjerë, apo edhe drejtuesit politik që deri tani të paktën nuk kanë dalë. Pra ne jemi në korrik dhe drejtuesit politik sa i force politike nuk janë zyrtarizuar ende. Të paktën shikohet një kohë më vonshme për dhe publikimin e kësaj liste. Por unë e thash, më shumë se sa çështje që lidhet me numrat, është çështje e alternativës që do ofrojë opozita e Shqipërisë shqiptarëve. Më shumë se jemi tek alternativa, pyetja e fundit, duket se
Një ngërç i madh ekziston mes dy palëve. Kam fjalën për reformën zgjedhore, e cila po dështon dhe duket se ka dështuar definitivisht sepse palët nuk gjejnë gjuhën e përbashkët. Pra sipas zotit Gjiknuri, kërkesa e opozitës për realizimin e koalicioneve zgjedhore nuk mund të funksionojë dhe nga ana tjetër kërkesa kyçe që ka opozita është që të hyjë në zgjedhje me koalicion me partitë e tjera. Çfarë po ndodh mes këtyre dy? Këto janë pikat ku palët ndahen sepse Partia Demokratike do t'i rikthehet marrëveshjes 5 qershorit, ndërkohë që Partia Socialiste kërkon që koalicionet parazgjedhore t'i pamundsoj për opozitën, sepse aty secila palë bën llogaritë e veta. Por ajo çfarë shikoj unë se Partia Demokratike bën një betejë të madhe në kuvendin e Shqipërisë për reformën zgjedhore. Mbaj mend gjithë protestën që ata bën, bojkotin, përplasjet që patën, zjarri i tymin kuvendin e Shqipërisë, dhe tashmë shikojmë që ka hyrë në një situatë shumë të ngadalë, çështja e reformës zgjedhore ku në vitin 2025 ne kemi zgjedhjet, në më pak se një vit. Pra, palët duket sikur secila ka mbarë atë pozicionin e vet, nuk e di, ndoshta kërkojnë ardhin e ndërkombëtarëve, ndërhyrjen e tyre, se kemi parë që në momentin që ndërkombëtarët ndërhyjnë, pastaj krijohet apo kërkohet situata e zgjidhjeve. Tani, zoti Rama i friksohet këtij koalicionit opozitar që mund të çojë në fitore, atere, kjo është e gjithë gjëja që... Koalicioni para zgjedhor është nga çështjet për cilat zoti Rama luftoi fort për ta hequr dhe e hoqi me ndryshimet kushtetuese të bëra në 30 korrik me atë opozitën alternativ që hyri në kuvend pas djegjes mandateve që i bëri Partia Demokratike. Dhe me personat të cilët, në fakt për mua, në leta shprek të mendim, ka qenë ata personat cilët kanë qenë aty nuk kanë pasur asë një loj stofi politik për t'i shëndruar bindjes tyre politike, por dikush u shit, dikush u ble, deri në momentin që Partia Socialiste siguroi votat e nevojshme për ndryshimet kushtetuese, dhe ashmo nuk besoj se ata janë, pra duan të heqin dorë nga këto koalicionet parazgjedhore, pra t'i rikthejnë, nuk duan t'i rikthejnë, sepse kushtojnë dhe përkthejnë mandatet të dërguara dhe të fituara më pas nga opozita. Duket se janë kalkulimet bëra mirë këto nga ana e majorancës. Osman, kënaqësi të...